Jemi rikthyer, zoti Spahiu, ju keni pasur edhe një urim sot nga kardinali Ernest Troshani. Lidhur me faljen e Bajramit më pas kësaj. Ne ju ftojmë ta ndjekim vetëm pak këtë mesazhurime që ju ka dhënë dhe rikthehemi për ta diskutuar. Ju uroj të gjithëve, Bajramin e Madh, lajmin e Zotit, të mirat e shpirtore, paqen familjes tuaja. Këtë ditë kur gjithë popujt musulman u lutë në hartë. Objektivi kryesor i çdo njerëz që don Zotin, është me shërbu shpirtin. E pra në feja është objektivi kryesor që i bashkon popujt për paqe, begati e lumturi. Natyrisht çdo njeri lutet për me dhënë lartë nder të madh Zotit. E çështja kryesore që shqetson çdo njeri sotën e botë është paqja. Për këtë paqe të lume, duhet të lutemi të gjithë, që gjithë popujt të jetojnë paqë, e ashtu më tepër në linjën e mesme të bashkohen zemrat, nënet të gjithë njerëzve, me dhënë lartë nder lumin e Zotit e me ngjerë flamurin e dashnisë, paqes, dhe vazhdimit, begatisë e lumturisë. Ky është mesazhi i kardinalit shqiptar. Ky është edhe modeli i popullit shqiptar dhe i liderëve klerikëve të ndryshëm në Shqipëri, që realisht neve i urojmë dhe shkojmë edhe i vizitojmë dhe shprehim ato vlerësimet tona rreth atyre gjërave që çdo besim përjeton në vetvete me ato bukuritë që ka. Dhe këtë prandaj gjithë fjala u kondicionua ke pjesa e harmonisë, por ishte një përmbledhje në fakt e të gjithë asaj që sa diskutuam deri tani, duke i mshuar paqes në botë. Zoti ka një emër që quhet Es-Selam i paqti. Dhe feja islame në kuptimin e fjalës është feja e paqes, që realisht i shtrin dorën gjithë secilit, feja në vetvete dhe muslimani që përvetëson në mënyrën e drejtë fen, ai gjithmonë është njëri pozitiv dhe paqedashës. Kardinali kishte edhe një mesazh lutje për paqe në lindjen e mesme, atë konflikt që ne po e shohim tashmë që vazhdon për vite me radhë edhe është shumë i ndezur. Cili do të ishte komenti juaj që ndihmoi? Realisht komenti im është ky që vullneti i vendeve të qytetruara të angazhohen për zgjidhjen e këtij problemi, edhe pse është shumë i trashëguar në kohë, por të gjitha fetë abrahamike kanë lindur aty, po në atë vend, pra që do të fetë monoteiste, islami, krishterimi dhe hebraizmi, dhe ka shumë gjëra që mund të rregullohen, se aty edhe vetë monumentet shtëpitë e Zotit janë të ngjitura me njëra tjetrën në atë vend të begat, dhe aty kanë ardhur shumë profetë që kanë udhërofyer njerëzimin, po flas para erës sonë, drejt rrugës së mbarë, drejt pozitivitetit, edhe unë besoj që është shumë e mundur që mund të zgjidhen këto konflikte në mesin e dy popujve që ndodhen atje. Uroj dhe shpresoj që çdo popull mbas e ka përjetuar vështirësira të kësaj natyre dhe kanë nxjerrur mësime dhe kanë reflektuar, ne si liderë fetar shpresojmë që paqja të vendoset sa më shpejt, të gjendet gjuha e përbashkët e vullnetit pozitiv në atë vend që realisht përfaqëson të gjitha fetë monoteiste. Dhe ashtu duhet me qenë, duke shpresuar që ka një angazhim, sa po shohim tani në përbotë edhe nga ana e liderëve botëror politik për të shuajtur këtë problematikë në vetvete, që mbase do sjellë gjëra pozitive në të ardhmen, sepse popujt të jetojnë në paqe, kanë të drejtën e tyre, jetën ne ka dhënë Zoti, ne ta jetojmë ashtu në mënyrë komode, pozitive, askush s'ka të drejtë të marrë jetën e tjetrit, ne kemi të ndaluar, në fen islame thuhet që po ashtu një njeri, po vrave njëri, është një lloj mëkati, është i madh siç ke vrarë tër njerëzim, po shpëtove një jetë njeriu, është një lloj sikur ke shpëtuar tër njerëzimin. Pra, gjitha versetet kuranore dhe fetare në përgjithësi flasin drejt kësaj çështje shumë themelore, unike, sepse njeriu është krijesa më e nderuar, më e respektuar, më e fisnikëruar dhe me dinjitet. Edhe dinjiteti i njeriut nuk duhet të shkelur kushdo qoftë ai,
çfarë lloj besimi të ketaj, e rëndësishme unë mendoj ke vullneti politik ndërkombëtar për zgjidhjen e kësaj çështje. Mhm. At Grigori, një koment lidhur me këtë situatë. Në shkrimin e shenjtë të Zotit Krisht thotë lum paqe bërësit sepse tyre është mbretëria e qiellve. Unë lutem dhe u bëjthirje cili do që të mundet le të përpiqemi të gjithë të bëhemi promotor të paqes. Unë mendoj që bota njerëzimi ka nevojë për paqe, ka nevojë për siguri, ka nevojë për dashuri. Nëse do ta mblidhnim me një fjali apo me një frazë edhe gjithë kuptimin e doktrinës së krishterë ka të bëjë me dashurinë për Zotin, me gjithë zemrën, me gjithë fuqinë e njerëzit, por me dashurinë për të afërmin. Dhe i afërmi ju nuk është vetëm ai që beson si unë, ai që është i ngjashëm si unë, por çdo njeri që vjen në këtë botë. Edhe thotë shumë bukur kryepiskopi Anastas thotë, përderisa thotë njeriu është i krijuar sipas shembullyrës dhe ngjashmërisë së Zotit. Kështu që çdo njeri në këtë botë, pavarësisht ngjyrës, racës, besimit, etnisë që ai ka, ai është vllai dhe motra ime. Kështu që le të përpiqemi të gjithë të çlirohemi nga urrëtia, siç ishte mesazhi kryepiskopit për këtë Pashkë, dhe nga variantet e saj dhe të përpiqemi të bëhemi promotor të paqes, të përpiqemi të kemi falje në shpirt dhe në zemër, sepse vetëm kështu mund sigurojmë edhe të ardhmen dhe vazhdimsinë e kësaj jete që është kaq e bukur për hir të vërtetës, për të cilin do. Im Zot Frendo, lidhur me këtë që po diskutojmë dhe në studio, por që morëm spunto pikërisht nga mesazhi i kardinalit shqiptar Ernest Roshani për paqen në botë, për paqen në lindjen e mesme, ato që ju e theksuat në fakt edhe gjatë gjithë këtyre minutave të këtij emisioni. Cili do të ishte komenti juaj në këtë rast? Po, ne jemi kemi shumë fat këtu që jemi në këtë vend. Kushtetutet në garantojnë lirinë e shprehjes, dhe në fakt vërtet kemi, kemi lirinë e shprehjes. Populli respekton shumë besimet e ndryshme në këtë vend. Kemi theksuar, kemi marrëdhënie shumë të mira ndërfetare. Megjithatë, këtë marrëdhënie ndërfetare mos ta marrim si diçka të mirëqenë. Duhet të angazhohemi për të mbajtur gjithmonë këtë marrëdhënie dhe të jemi të tregohemi më shumë afer njëri tjetrit. Unë kur isha në Durres, kam qenë për 10 vjetë në Durres, por disa pleq me thoshin se para komunizmit u bente shumë për shtipje kur shikonin e peshvin katolik, priftin ortodox dhe kryetari musliman duke udhëtuar, duke shëtitur së bashku. Populli vlerëson shumë kur na sheh së bashku. Dhe jo vetëm për të kërkuar kthimin e pronës, jo, por edhe për të shpallur vlera për një shoqëri më të fortë. Sepse kemi fat në besimet që mund të hyjmë atje ku nuk mund të hyjë politika. Politika mund të ndryshoj strukturat, por ne mund të hym tek zemra e njeriut. Vetëm besimet kanë mundësi të ndryshoj zemrat e njeriut. Dhe më shumë flasim për krimet në shoqëri, janë rritur vrasjet për shembull, disa abuzimet e tjera. Ma shumë do të ndjejmë nevoj, ma shumë do të ndjejmë nevoj për rolin e besimeve tona. Patëm një mesazh nga kardinal Ernest Roshani edhe lidhur me konfliktin në lindjen e mesme, duke u lutur, duke dhënë një mesazh për paqe atje. Ju si mendoni lidhur me këtë konflikt që është rindezur për hir të së vërtetës? Është vërtet diçka shumë e dëmshme kur shohim që në atë vend që është një vend shumë i vlerësuar, si për krishterët, si për muslimanët, por që gjendet në atë situatë. Të gjithë, të krishterë, muslimanët, judejnët, të gjithë vlerësojmë dhuratën e paqes. Por paqja nuk është diçka automatike.
duhet të luftojmë për paqen. Luftojmë për paqen. Pse përdor fjalën luftojmë? Sepse paqja fitohet kur ne luftojmë kundër egoizmit tonë, kundër krenarisë sonë, kundër gjelozisë sonë. Vetëm atëherë mund të përjetojmë atë paqe që ben jetën tonë më të denje. Im Zot Frendo, unë ju falenderoj shumë për këto minuta që na rezervuat në këto komunikim mbi harmoninë tonë në Shqipëri, mbi harmoninë fetare. Shumë faleminderit që ndruat me ne në këtë komunikim. Faleminderit.